nëse unë nuk jam gabim, bëhet fjalë për të dëmtuar nga... 13 2019. Exact. Faleminderit. Jam i qartë për këtë, por lidhur me atë, me aty nuk kemi vetëm raste mjedis, kemi pas 2-3 raste, dhe ato raste qartësisht i kemi lënë në përgjegjësinë e bashkive për të krijuar kushte strehimi social. Pra nuk kanë qenë asnjëherë në një plan të marrë përsipër nga qeveria qendrore, siç u bë plani i madh i tërmetit të tmerrshëm. Ky është realiteti. Tani thënë kjo, patjetër që duhet bëjmë diskutim se si mund ndihmojmë ne pjesërisht bashkin që të filloj të ketë një projekt strehimi social duke qenë aty, duke i ditë eksaktësisht kush realisht është i dëmtuar nga tërmeti, kush realisht është në nevojë etj etj, dhe në pamundësi për gjetë një akomodim vetëm dhe për gjetë një zgjidhje. Do të përpiqemi të gjejmë një mundësi. Se nuk dua të them gjëra që pastaj rezultojnë të pamundura, kështu që